miku që ju kam në studio, juve që na ndiqni nëpërmjet ekranit të Top Channel, çfarë gëzimi që në ditë të shënuara të jemi së bashku, të kem nderin që të jemi në shtëpitë të gjithë shqiptarëve. Uroj gëzuar Krishtlindjen, uroj që ato të jenë të bardha, siç dëbora është simboli i, po themi, i fundvitit, i dimrit, i heqjes së çdo mikrobi dhe i pastërtisë dhe i çdo bardhësie që në fakt do doja të ishte prezent në gjitha familjet, në gjitha familjet shqiptare. Gëzuar Krishtlindjen, jo vetëm atyre që janë besimit krishter, por gjithë shqiptarëve, me që ne duam të festojmë. Qof për njëri tjetrin, qof për të mbledhur, e qof për të gëzuar, për të gëzuar së bashku. Në një ditë të tillë, në një ditë të shënuar, në një ditë të bekuar, siç është kjo e Krishtlindjes, a mund të kishte bekim më të madh se sa një shtatzani, se sa të flasim për të, të tregojmë për të, edhe pse ju të gjithë jeni prezantuar në mënyrën më të bukur nëpërmjet tingujve, por ajo vetë nuk ka folur. Për herë të parë sot vjen ajo, por mbas prezantimit të insertit. Më 24 dhjetor 2022, ajo do të niste aventurën më të bukur të jetës së saj. Moderatorja Chiara Tito u bë pjesë e shtëpisë më të famshme dhe spektaklit më të madh, Big Brother VIP 2. Një rrugëtim i gjatë, plot emocione të forta, të bukura, që me siguri do ta shoqërojnë gjatë gjithë jetës, por pa e ditur se eksperjenca jetuar në Big Brother do t'i ndryshonte jetën. Më dy shkurt, moderatorja dha puthjen e shumë pritur me Luizin, pas shumë këmbgulljeve nga ana e këngëtarit. Puthje kjo, e cila u përkthye në emocione të mëdha për miliona sy anë mbam botës, që e shikonin formatin që theu rekorde shikueshmërie. Aso kohe, Chiara nuk e kishte menduar se Luizi do të ishte babai i vajzës së tyre. Se më mësove dashurin për njerin. Pas javë më parë, përmes këngës Frym, të kënduar nga Luizi, dyshja konfirmoi për herë të parë lajmin e shumë përfolur se do të boheshin prindër të një vajze. Në ndrejtimin e Fan Club Dance, larg intervistave dhe prononcimeve për gjithçka publiku do të di dhe është kurioz, Chiara Tito rikthehet ekskluzivisht në ftesë në 5, ashtu si me siguri asa ajo vetë nuk e kishte menduar. Jo një, por veti dytë, Chiara Tito! Përshëndetje! Mirë se vini! Zemra! Përshëndetje, përshëndetje gjithve! Po pse me lodë në sy? Më preku kë inserti. E kishit bërë shumë bukur. Ti je, jeta jote, po, si në përralla, po edhe kolopuqja këtu brënda tani. Faleminderit. Një lloj ndikimi e ka te çdo përjetim yti. Ulemi, ju lutem, se edhe kjo do nduhej që t'ju lia në këmbë. Këtë ditë ka të bekuar, do doja që t'ju uroja të gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen, gëzuar Krishtlindjen dhe ta kalojnë me njerëzit e tyre të dashur dhe ta kalojnë sa më bukur e sa më shëtë. Sa më bukur. Chiara, 25 dhjetor, plot një vit nga hyrja në shtëpinë e Bigut dhe nga një eksperiencë ka ndryshuar jetën totalisht. Çfarë mendon sot, si ndihesh? Kur po e mendoja gjatë rrugës që po vija, hera e fundit që kam qenë në ftesë në 5, ka qenë për Halloween, vitin e kaluar. Dhe të kthehem pas në kohë, të mendoj në ato momente se çfarë më priste, nuk do ta kisha menduar kur, që brenda një viti të kaloja kaq shumë emocione të bukura, të kaloja këto eksperiencë dhe mbi të gjitha të bëj viti më i rëndësishëm i jetës time, duke qenë se po bëjmë nën për herë të parë. Ko të të pyes, si do ta cilësoje 2023-in? Është viti i jetës. Nëse jeta ime do të ishte një libër, pa diskutim që ky do të ishte kapitulli i ri më i bukur në të gjithë kapitujt që mund të ketë që mund të kishte ai libër. Hyre një kapitull totalisht ndryshe, domethënë. Hyre në shtëpinë e Bigut. A
merrte mendja diçka do ndodhte patjetër, do ndiqe, ishte e sigurt. Por për Luizin, çfarë ke menduar në momentin e parë? Fare. Në momentin e parë që fare, kur ke hyrë në shtëpi? Që kam hyrë në shtëpi. Që ke hyrë në shtëpi që jeni pallafaquar, ka nisur bashkëtesa po, me së gjithëve. Në ato momentet e para ti nuk është se kupton shumë se çfarë mund të mendosh për secilin, sepse je ende e trazuar vetë dhe nuk e di as vetë se çfarë do të presim në ditën e vazhdim, kështu që fokusohesh pak më shumë tek pjesa e një eksperiencë të re siç është Big Brother, e izolimit etj etj. Të merr pak malli për familjen, por me kalimin e kohës po ta vësh re në shumë momente kur Luizi nuk ishte afër meje, unë e kërkoja me sy. Ku është? Domethënë pse s'është këtu afër meje? Tani më mungonte. Në momentin që se shihja, pavarësisht se në një njoje duhet marrësh kohën tënde, duhet marrësh hapësirën tënde, që të kuptosh më shumë se ku je ti dhe ku qëndroni të dy me njëri tjetrin. Kështu që unë mora gjithkohën e mundshme, e studiova në Thonjza dhe e lash veten të lirë të në ndjesitë mia. Jo, megjithatë goxha e po themi e pjekur për e matur. Do më dhe në gjdo hapë që ke hedhur, ah, ta dishti qëfar bëje këte nga mbrapa, puthe, bëje, ti, mazala, bëj feste, ditë kontare. Jo, ka qënë një emocion shumë i bukur këtë moment, kur unë e kujtoj tani dhe kur e shoh, nuk më duket sikur kam qenë unë që e kam përjetuar atë moment. Asa është komentuar e puthja, i mbajti duart kështu i dridhej, si dridhej, si ja kapi kokën, si ja ktheu kokën. Asa mendoja që kishim një Shqipëri të tërë që po na ndiqte apo ishte bërë fest kombëtare, fare, sikur ishim vetëm ne aty dhe nuk ekziston të asgjë tjetër. O, fest kombëtare, erdhi krushia këtu në studio, po them. Po, erdhi krushia. Po ti e shijove apo prap ishe U martova. Unë e shijova. Po luajm me kukla. Po, unë e shijova dhe të them të drejtën, pavarësisht se ishte loj, unë e ndjeva sikur ishte një dasëm e vërtet. Pra ishte në përgjithësinë e ceremonisë dhe dëshirën për ta puthur dhe kuriozitetin e pata aty në moment. Dhe isha duke u dritur, ishte shumë ftoht. Emocion po e po. Një shkurt, po, që ne nga troni me datën 2 faktikisht. Aty brënda. Po, ka qenë shumë e bukur, vërtet. E rishoh disa herë në YouTube, rikthehem her pas here dhe e rishoh si mbrëmje. Besoj që do harrohet. Si mund të harrohen. Po gjërat pastaj kanë rrjedhur shumë shpejt, ëh, nga hyrja brenda shtëpisë, në shkurt puthja, në prill propozimi, po, në maj martesa. Po, e vërtet. Po Shtatzania kur ndodhi? Shtatzanin, a i tha, kur të shkojmë në Turqi do bëjmë Osmani. Nuk doli Osman, por doli princesh. Sultanesh, princesh do ta quajmë. Në princesh, në fakt, ishte direkt në bisedat tuaja, të kemi një fëmijë, bëjmë, ku diun, të ndërtojmë familja, shumë, apo kanë rrjedhur gjërat shmendurisht. Ne morëm pak kohë, sepse sigurisht pas asaj eksperiencë ti je shumë i trazuar. Do të thonë nuk di ku je, do pak kohë ta marrësh veten. Kështu që në momentin që ne të dy u stabilizuam pak më shumë, ishim pak më të qetë, ne bëm atë që ne kërkonim për kohësh. Po kur ndenjim me Luizin? Kur? A i pasaj nga koncerti në koncert, nga një këngë të kënga tjetër, filmi? E vërtet, ka qenë shumë jangazhuar. Arritë të shijoje për vetën të ndërë? Po, arritëm, sepse ishin disa ditë të qetas që thash në Turqi. Ato, vetëm. Dhe u kënaqëm, e shijuam njëri tjetërin, kishim nevojë për pak privacy, për pak largim nga gjithë ekspozimi. Ai ekspozim, e vërtet, kështu që unë i mbaj mend si ditë shumë bukur ato, dhe nuk do t'i harroj. Patjetër, si mund të harrohen. Cili ishte personi me cilin e ndaje, përveç Luizit, domethënë po personi i afërt me cilin doje t'i ndaje, i tregoje të gjitha gjërat që po ndodhnin, ndërkohë që ke qenë pak më e mbyllur e rezervuar pastaj pra për publikun, me kë i ndaje, me kë ishe më e besuar, tregoje çdo gjë që po ndodhte mes ju të dyve, dëshirat për ta vazhduar lidhjen dhe për ta konsoliduar edhe më shumë.
me personat e mi të zemrës normalisht, me tezen, me familjen, me shoqërinë, shoqërinë ngushtë, sigurisht që kam diskutuar. Për atë momentin pas daljes, që kanë qenë pak më shumë ngarkuar, megjithatë vendosa dhe të tërhiqem pak edhe nga intervista dhe nga media, sepse publiku ka nevojë që të shojë pozitivitet, nuk ka nevojë një person që të dalë dhe të thotë që sa shumë e kam vuajtur, sepse ajo është një gjë që dihet. Kështu që kam vendosur këtë mënyrën tjetër që t'i jap forcë të gjithë atyre që vajzave që më ndjekin, që çdo gjë, pavarësisht se një eksperiencë mund të jetë me të mirat dhe të këqijat e saj, në fund të ditës të bën më të fortë, më të pjekur dhe ti e di më shumë, më mirë se çfarë kërkon nga vetja jote. Kështu që kam vendosur që mos t'ja fare negativitet, mos të diskutoj fare për çfarë ishin vështirësi, për çfarë janë, thjesht të dalë të buzëqesh. Edhe pse mendoj që besoj tek të gjithë ju aty brenda familja ka qenë meraku më i madh. Patjetër, patjetër që familja, sepse familja janë ata që përfshihen më shumë emocionalisht dhe ndonjëherë nuk i gjykojnë gjërat ftohtë. Nuk është faji i tyre absolutisht se e ndjejnë gjërat me shpirt. Janë edhe të pamësuar me pjesën publike, me këto, kujtoj intervistën me babain tënd që ka qenë jashtëzakonisht i vendosur, por patjetër që do ishte në krah të vajzës nuk diskutohet, por jo, edhe i qartë. Do i ndiej patjetër mërzitje kundrejt gjithçkaje që ishte pa drejtë për të, ndaj vajzës si, por edhe i qartë edhe ajo që ndron dhe përballë çdo pyetje, çdo situatë. Patjetër. Ka qenë pjesë shumë e vështirë. Familja sigurisht po të preket familja është një gjë që ty të dhëmb zemra, të dhëmb shpirti, por megjithatë kemi përballuar më së miri, shqyrë që kemi njëri tjetri në fund të ditës edhe... Që është më i fort, ja për Luizi? Po, emocionalisht? Për ti përballuar gjërat, ose që jep kurajo në qish? Të dy japim njëri tjetrit forcë, momentet saktuara. Ka mund që ka momente dopsie, ka i që ka momente dopsie, kështu që të dy japim forcë njëri tjetrit në momentet që ja kemi nevojën. Kështu që mendoj që se cili është pak i brisht në vetë vete, dhe ka ato momente të dopsis. Kështu që jeni bërë këshu plotësues. Po, plotësues të njëri tjetrit, po. Bëhet tjetri i fortë. Lajmi i Shtatzanis, unë da me njëherë me bashkëshortin, apo more ko për t'i bërë një surprizë, si e more veshti, si e dhe pasaj lajmin. Në ato momente asë nuk arrin do të mendosh që të bësh surpriza, me gjitha të bëra një kuti të vogël që realizova, që është dhe kutia që kam dzirë të klipi, dhe kur ka ardhur në shpi, ja kam të reguar, a i se në fillim geli, do më thë nuk e priste fare, edhe bënd të atë batutën e testit të Covidit, që më së haqaj e me gripa e... Pozitive? E pozitive me qëpar. Si Luizi që i përjeton gjërat shumë, po me gjitha të kemi qarë shumë atë ditë, më bajë mund vetëm lotë gëzimi. Nuk e besoja, duja të bëja 2-3 teste, provë, që të bindë e shumë e bukur, thoja si ka mundësi, do më thënë gjithë kuj bekimi madhë të vi në jetë mas gjithë shkaj që kemi kaluar, por ja që ka një zotë atje lartë dhe ma shpërbleu në mënyrën më të bukur të mundshme. Ishte kjo që po kërkoja në jetën tënde, pra ajo që të nevojitej, ajo që dëshiron të zemra për që në plotësuar? Përveç Luizit, sigurisht, edhe këj fëmi ishte, pari që u preka, ishte pa diskutim gjëja që jo vetëm mund, po çdo femër kërkon në fund të ditës që të ndihet e plotësuar dhe të ketë një motiv të fort për të jetuar. Pa tjetër. Po papi, shumë e vogël je, do në ishte ky fix momenti për ndërtuar familje, për të marrë të përgjegjësi. Si që keni vërë, nuk është që i bëj gjëra të pa menduara, që do thotë nuk marrë ko për ta menduar diçka dhe të binim që e dua ta bëj. Kështu që kjo ishte një gjë që unë kisha kohë që e mendoja dhe e doja. Vjen është ajo ora biologjike që ti do të bësh nën, e kërkon këtë gjë. O më raftë të pika mua për ta gabë. Janë shumë emocionale. Këto. Janë bërë shumë emocionale. Tani, edhe të takon, sepse kemi një bebë, po edhe nga anë atë... Jo, janë lotë të bukur, janë lotë të bukur, po, mos të bëni me rakë. Jam mirë. Po, jam shumë mirë, jam shumë mirë.
se dhe ajo do na duhet pastaj. Jo, jo. Të mërzitej mami, të mërzitej mami. Kështu që jeni një moment që plotësohesh në të gjitha drejtimet. Vjen edhe propozimi për drejtuar fan klubin. Një emision brenda Top Channelit që ai Luizi thoshte do vi, do punoj, si thoshte aty kur isha aty brenda. Që mos të ngelet kara pa punë, po, e vërtet. Shiko, propozimi i fan klubit erdhi para se unë të merja vesh që isha lajmin e shtatzënis. Po. Dhe kur më erdhi sigurisht nuk u mendova dy herë, thash po do ta bëj, se nuk jam një natyrë që nuk rri dot pa punuar as edhe një ditë vetme. Kam nevojë që të jem gjithë kohës aktive. Jo thjesht për dalë në ekran, është një lloj angazhimi që ty të plotëson ditën tënde. Kështu që mu duk një ide shumë e bukur, u realizua për herë të parë, ma propozuan, patjetër që e pranova më një herë dhe kam shijuar si eksperiencë. Edhe na nisëm atë batutën që mos na tregoni gjëra në televizor. Po, po. kemi nepse. Ti e the në fakt. Po, unë neps kisha, po kush besoj. Nuk e besonë, mirë. Ja, Kiara, në disa situata, nepsi më i shpesht që ke zbuluar në këtë pritje të ëmbël, është? Janë ëmbëlsirat, që unë nuk i shihja dot fare para se të mbetesha shtatzën ëmbëlsirat, vetëm gjërat kripura haja. Që që ëmbëlsirat, që fardëlloj ëmbëlsire, unë nuk i them jo. Po, si e pas kemi punën me baklavan, me kadaifin. Shumë ke që kemi, mos më merë një baklava i them gjithë dhe ju lutem. Se? Nami, Për çfarë zgjon Luizin në mes të natës? Unë nuk e zgjoj fare Luizin mes natës dhe më ka bërë çudi se prisja që më kishin treguar, domethënë që kur ti je shtatzën do kërkosh të shkon mendja për diçka ose i thuat më njëherë bashkëshortit. Jo, nuk jam fare kështu. Çohemi mbi vetë gjërat. E kam marrë shumë me qëtësim. Bën ai nga të gjitha ato që bënte dhe shpia bigut. A i bën, pa diskutim, po. Kafen e bën. Kafen e pim jashtë tani. Sa bën ka Po, jo, nuk jam fare kështu bjeta me fiksime ose... Po nuk e. Shumë, po e kam marrë shumë me qëtësim. Po për këdhe lunë qiko Kiara? Po për këdhe dhe më do të kujtë po që të bërë. Po. Fare, hit. Jo, thjesht kështu pak më elastuar nga anë emocionale, po. Që ta me ndoshë, të thaja unë Luizit, hajde më përshafot tani një, që aji të ikhte në punë, dhe ajo, rritu, më përshafot. Vajza, po. Do të jetë moderatore si mami, këngëtar si babi. I keni hyrë këtyra halëve? Vajza, do jetë çfarë ti doje, barda zemër, dhe unë uroj që ajo ta ketë që e vogël një lloj dëshire për një profesion që do të ketë në të ardhme. Unë do kisha shumë dëshirë që t'ishte këngëtare si babi, më thënë drejtën, sepse imaginoj për shumë bas disa vitesh të ketë një duet midis babit edhe vajzës. E, ja, pra di, e ke menduar në vetën po, tënde. Po, unë e kam menduar, por jo, sigurisht që fëmijës do i lë dorë të lirë të bëjë çfarë dëshirë. Dhe nga emrat, ka nisur plane, diskutime, shko, familjet, kështu, ashtu. Gjetja emrit që nga me vërtej një punë më vete. Se thua, po sikur të pendohem, po t'ja vë kështu, po sikur të pendohem, të duat ja vënë ndryshe dhe nuk kemi diskutuar, në thënë të drejtën, po nuk është që kemi vendosë tamam. Kush? Por do jetë një emër me kuptim, pa diskutim. Kush është më i përfshiri, apo më e përfshira, që po si kur tjetë kështu, u më vajti në mëndje kjo, po kjo emër... Unë jam ajo që jam pak më shumë e luhatur për pjesën e emërit. Prindrit e tu? Qa thonë? Prindrit e mi janë shumë të lumtur, ata akoma se besojnë që do bëjë gjyshër. Dhe për më tepër që Rajan i do bëjë daj. Dhe kjo pasaj. 13 vjetës, nuk e di. Shumë, daja me mbesën. Ajo mërzita donë të djallë Rajani, që kemi bërë festën e gender revealit, dhe i thash do bësh daj, po do bësh me një mbesë të vogë. Jo, unë doja të shumë se doja të lozja, unë atë nuk do të amarë do të me vete me shokët e tjere, të luaj në bashke, si qunat. Gjithë ta qunat tu duan çuna, nuk e di pse. A ça do bëja im pas ndesës, po mirë. Të them dhe unë. Ndërkohë mamaja Luizit çfarë thot për emrin, për shtatzanin. Për shtatzanin. Mamaja Luizit ka qenë prezente aty kur ne morëm vesh lajmin e shtatzanis dhe nuk po i besoj, ishte ajo me lot në sy, e gëzuar, e lumtur pafund si nëna atë më. Kështu që për emrin nuk a thënë gjë akoma. Nuk a thënë gjë. Cila është marrëdhënia me Vjerrën tani?
kur mërzitesh me djalin, i bje telefoni, apo çfarë ndodh, si zgjidhen këto? Se tani besoj që zjenin qikju, keni dhe ju halë. Po pa tjetër, është e kotë të them që nuk ka shtëpi pa pas dhënka, po dhënka... Po këta zjenin më shpesh? Po, pse le këtë kështu, pse le bluzën aty, pse sa o dhe këtu, pse për gjërat vogla, gjërat pa kuptim. Me dhe gjithate, telefoni, ankesa e parë, ku shkon? Se diçfarë më bërë, jo, fare, se kemi atë, do me dhe, kemi një mardënje shumë, një raport shumë si shoqe të dyja me njëra tjetërën, se nuk e kisha menduar në njërë që do isha aq e lirshme, po themi, ose ka ndo një gjithë keqe, ti ishe lirshme me Vjerën, po s'para, nuk para të e mendonë ashtu një lloj marrëdhënie, para se ta kesh Vjerën. Kështu që nuk do të pëlqente fare ta quaja Vjerë, unë i them Angji. Edhe flasim shpesh në telefon, ajo është në Amerikë. Prandaj thash për shkon telefoni nga Tirana në... Më pyet gjithmonë, është shumë merak gjithë kohës për vajzën, pyet si je, si po shkon, sigurohet që gjithçka është mirë edhe... Tani me rajet për vajzën janë, si jeni më... Pa tjetë, nuk për një një si është kjara, si është vajza. Si është vajza. Qëfar të mungon më shumë në këtë periudhë shtatë zanie? Qëfar më mungon? Nuk e kisha menduar që më mungon të salata jeshile në njëherë, se nuk lejohet që të konsumohet, duhet të larë mirë dhe nuk e ha. Dëmë, janë shumë gjëra që nuk i konsumohet dhe i kam shmangur. Po, salat e shile më shkon mëndja, kod, do me dhe në njerë, këshu kur e mendoj. Kjo është e vetë nga që të mungon. Po. Me gjitha të po, bënë, je meraklije pak për peshën tani, për... Jo, nuk jam, sepse këto janë kilet më të bukra që mund të marrë një vajzë, njëtën e vetë. Madje më pëlqenë, gjithmonë kam dashur që të marrë disa kile më shumë, edhe më pëlqenë edhe trupi, edhe gjithë shka, du më thënë, e po e shioj shumë, me të vërtetë. Dhe ja të kemi. Ja të kemi, qete dhe. E fundit, a ke marrë ndo një mesaj urimi nga dikush që nuk e ke pritur? Mesaj urimi nga dikush që nuk e kam pritur? Po, për shtatë zanin, po. Jo, me thënë drejtën më kanë uruar që të gjithë. Qarë, po, ishte dikush, ndo njëri që... Ti nuk e prisje? Jo, unë e prisja, sepse në momentet të tila, bjeta, mendoj që lijen pas inatet, lijet pas gjithçka, sepse është bekim, sigurisht edhe nuk mendohet qëfar ka kaluar dhe qëfar jo. Nëse bëtë fjallë për disa personaje që, kështu që unë e prisja një urim nga gjithë, sepse është njërzore dhe në fund ditës jemi njërez. Do t'ishe që ditur që ose s'do të uronin? Jo, pa tjetër. Që ditur jo, po... Më është bërë shefin, momentin që... Që të kanë shkruar. Kushdo më ka uruar. Të kanë uruar. Ka dhe një pytje që më është bërë më shumëti, a ke ishur dorë nga cigara, ka me ishur dorë në momentin që mora testi në dorë, e ka me dhe se kam futur më në gojë, kështu që... Iku dhe cigarja. Iku dhe cigarja. Kritikat, një nga po themi kritikat që të bëj. Për 2024, Kjara, tani si e mendon, si e pret, unë me zi po presë që të vinë e advajza. Në gjdo sekundë me ndojë, o zotë me zi presë që ta kemë në kra dhe ta shohë, është aji kurioziteti që nuk të lë. Edhe planet se ditua të marë një periud qëtësie, sigurisht të shioj pak më shumë shtatë zanin në shpi, do të bëj një pausë nga ekrani. Qarë, do të qëndrosh në shtëpi. Po, dua të qëndroj të shioj pak më shumë. Një shtëpi e re për ju të dy. Po, një shtëpi e re. Shtëpi e madhe? E madhe, vogull e madhe është ajo, se me vajzën gjithë gjithë tani nga duket këshu big, nga duket shumë e madhe, shumë e bukur, dhe e plot. Kush është kujdesur më shumë për shtëpinë? Po tani... Duhet kështu, duhet ashtu... Jo, Luizi nuk e vret mendjen për këto gjëra, shumë i zgjojmë, i lë mua në dorë shumicën e gjërave që ti përzjedh, kështu që... Unë jam ajo që jam pak më detajiste. Meraklije për shtëpin të uaj të re, që dëshironi me sa fëmi ta keni të mbushur? Se thotë, Luizi thotë, do njësim qunin, thotë, po prit njërë dajbi vajzaj, dhe pasaj të njësim qunin. Mjo, është një shumë i qartë me planet. Po, po. Tja je gati, është që është tja. Gjdoj që ka thënë e ka realizuar, dhe tani është regu. Nuk i ka ikur në një që pa realizuar. Shtu që kjo kërkes ty të trëmë, apo të bëjnë të të mjastën? Kur bësh, kur je në pritje të një fëmijë për e të parë, ke pak ato pasiguri, do me si do shkoj, si do shkoj. Që të ki dyti, të ki treti, pëstaj, zë bësoj që jemë aq
vin vet ato. Po, ja ke marr, ja ke marr dorën. Sa më shumë fëmijë, aq më mirë është se ku ka si fëmijët, kështu që nuk e di, në dorë të Zotit. Mbare mirë, po. Dhe shtëpia plot. Po. Qose do e thosha kështu këtë shprehje. Krishtlindjen jemi së bashku. Po. Tu tani, vit i ri ku do të jetë, ku do të festohet? Ku do ja bëni shefin, prindërve të tu, mamit të Luizit, apo do i mlidhni gjithë bashkë? Mami, babi është në punë. Edhe Angji është andej në Amerikë, kështu që besoj do ta kaloj me familjen këtu. Luizi ka koncerte, ka shumë koncerte ditët e fundit, kështu që unë zjedh me qënë se jam me nga kesë të rinë në shpita, galoj pak më qëtë, se dhe në klab, këshu nuk këse kam më në një qëfë matë një të shkoj. Sepse qëndrimi në këmë, gjithë shka, me gjitha të jate ke erdi fundi edhe rukëtimit në Dancing with the Stars, kjo është fundjava që finalizon edhe fituesin edhe ty në ndrejtimin e Dancing with, e fan klabit për Dancing. Kështu që unë uroj suksesën, edhe në këtë fundjavë, një vit të ri të gëzuar, më i gëzuar se kaq, nuk besoj që mund të ishte. Faleminderit shumë. Faleminderit Beta për pozitivitetin, faleminderit për fjalët e mira, për mbështetjen. Është gjithmonë kënaqësi që të jem këtu në ftesë në pesë. Ma më bëhet shumë qefi. Kisha kohë që nuk bëja intervista, por sapo e mora si ftesë, thash më njëherë po. Ku ka më bukur se sa ta përmbyllësh vitin, sidomos të vit që ka qenë wow! Fortun nga gjitha anët, në ftesë në pesë. Pa diskutim viti juaj, Kiara Yti edhe i Luizit, kështu që shijojeni deri në ditën e fundit 2024, viti ri, kësmet i ri, me një vëmi në shtëpi. Faleminderit dhe njerë, ndërkohë do të shkojmë në një ndërprerje publicitare, pas pak do të jemi sërish me një vajzë që është bërë mama, që ose Kiara është në pritje, ajo ka një vit e gjysmë që e shijon jetën krasaj, dhe për këtë jetë të re, që për të ka nisur për një vit e gjysmë, flasim pas pak, mbas publicitetin, pjesë në dytë.